qendra mira të rinj nga e gjithë bota ishin në Vlorë për të ndjekur performancën e DJ-it të famshëm Steve Aoki. Të ardhur enkas nga Italia, Spanja, Ukraina, Belgjika dhe vendet të tjera, të rinj kanë shijuar emocionet e muzikës elektronike. Mbrëmje që nisi herët dhe zgjati pas mesnatë, ndërsa mbushi jo vetëm sheshin e vendosur në dispozicion për zhvillimin e koncertit, por edhe shëtitoren lungomare. Ka Milano për Steve Aoki! Kemi bërë 3000 km vetëm për Steve Aoki, kemi ardhur nga Milano vetëm për të, ne besojmë tek ai. Ukraina! Jemi nga Ukraina, po kënaqemi shumë, na pëlqen shumë. Bologna, Italia! E njoh DJ Steve Aoki, është i mrekullueshëm, po ja kalojmë shumë bukur, ai është numër 1. Ka marrë nga Italia. Ka ardhur vetëm për DJ? Vetëm për DJ nga marrë. Bello, bellissimo! Natë mrekullueshme. Gola, quarta! Hera e katërt në Shqipëri, po kënaqemi shumë. Në maksimum! Emocionet elektrizuese janë ndjerë në të gjithë qytetin, ndërsa ata që u bën pjesë e koncertit e shijuan në maksimum. Organizimet të tilla pritet të vijojnë për të sjellë në Vlorë emra të rëndësishëm të muzikës botërore.